Më 10 korrik do të filloj skema e re dhënjes së naftës nga qeveria për sektorin e peshkimit, por peshkatarët e Durrësit nuk e shohin si të leverdishme zbatimin e saj. Për më tepër, ata parashikojnë që në të ardhmen ky sektor do të përballet me probleme të vërteta sa i përket mbijetesës në treg. Paraprakisht, ata nëpërmjet kreut të sindikatës së peshkimit, Klodian Kapiti, kanë shprehur se nuk janë dakord me skemën e propozuar nga qeveria për furnizimin e tyre me naftë. Në bazë të kësaj skeme, sipas tyre, nafta do të blihet me çmimin e bursës së tregut dhe më pas asaj do t'i shtohet taksa e vlerës së shtuar, që është sa 20% e çmimit. Kjo e shpije përsërit çmimin e naftës në nivele shumë të larta. Krahasuar me shtetet fqinje, ku nafta i rimbursohet peshkimit, taksa e vlerës së shtuar është 6-9%. Vlera prej 20% në vendin tonë do të rrisë çmimin e peshkut të freskët në treg, si dhe do ndikojë në uljen e rrogave të peshkatarve. Kreu i Sindikatës së Peshkimit të Durrësit Kapiti thekson se jo vetëm Sindikata e Peshkimit të Durrësit, ku përfshihen 150 mjete peshkimi, nuk është dakord, por të gjitha organizatat analoge të vendit, në të cilat përfshihen 320 anije, e kundërshtojnë këtë skemë. Ka dalë VKM-ja, domethënë vendimi i Këshillit të Ministrave për furnizimin e sektorit peshkimit me naftë. Domethënë do të jetë çmimi i naftës do të jetë me çmim burse, por është vendosur edhe taksa e TVSH-s që është plus 20% të çmimit të blerjes. Faktikisht në Shqipëri kjo taksë është shumë e lartë, praktikisht në vendet e rajonit që ne gjithmonë orientohemi për të implementuar politika zhvillimi nga vendet e tjera, sidomos të paktën për sa i përket Italisë, sektori i peshkimit në të gjithë pjesën e vet praktikës blerjeve që bën e paguan TVSH-n 6%, taksa më e lartë që flitet në sektor të paktën rang botëror, flas në vendet e qytetërume, është maksimumi 9%, jo 20%, që do të thotë kjo taksë e rëndon më shumë, domethënë sektorin, por rrit edhe koston e peshkut, detyrimisht edhe rroga e peshkatarit bën më pak, domethënë nuk hyn më në diskutim që të ndash edhe një pjesë tjetër të një shifre të caktuar monetar që i takojnë mjetit për mirëmbajtje dhe për blerjen e pajisjeve të tjera që i duhen. A do të ketë çmimit në treg mas këtij mbledhimi sa e skenë? Po sigurisht, sepse në rast se ti naftën do ta marrësh me 1000 lek, do t'i shtosh edhe 20% që i bën 1200 lek vjetar për litër. Dhe sigurisht që kjo naftë do të harxhohet për zonat të produkt, ai produkt do dalin në treg, nuk do të jetë më me çmimin që është sot, por do t'i shtohet edhe një pjesë tjetër e kësaj takse. Sa anije ka sot flota peshqimit në Durrës? Në Durrës llogariten deri në 150 anije, në rang republike, domethënë në Shqipëri kemi rreth 320. Ditë them edhe këtë gjë tjetër që ky reagim dhe ky prononcim nuk është vetëm i flotës Durrësit, por është i flotës mbarë shqiptare. Problemi i çmimit të naftës ka rreth 8 vite që ka qenë shqetësim për peshkimin, ndërkohë që ende nuk ka gjetur zgjidhje. Në disa raste peshkatarët janë drejtuar edhe protestave, por zgjidhja asnjëherë nuk ka ardhur.